Korea Jugut, Japonia dhe Shtetet e Bashkuara organizuan stërvitje të përbashkëta detare të planifikuara prej kohësh, duke përfshirë një aeroplan bajtës amerikane për të garantuar gatishmërinë kundër kërcënimeve bërthamore dhe raketore. Nga Korea e Veriut, njoftoi Marina e Koreas së Jugut të premten. Stërvitjet dy ditore të mbajtura në ujrat ndërkombëtare midis Koreas së Jugut dhe Japonisë nga hetja mblodhen së bashku transportuesin ajror Theodore Roosevelt dhe anijet luftarake dhe destroyerat Howard Russell dhe Daniel Inouye me anije luftarake nga fshinjët aziatik. Ushtria amerikane publikoi fotografi të stërvitjeve trepalshe, stërvitja që synon të rrisë aftësinë e tyre të kombinuar për t'u përgjigjur kërcënimeve të Koreas së Veriut, pason një plan stërvitjeje të përbashkët shumëvjeçare, të krijuar pas samitit trepalësh të vitit kaluar, njoftoi Marina e Koreas së Jugut. Koreja e Veriut ka përshpejtuar zhvillimin e armëve duke testuar raketa hipersonike me karburant të ngurtë javën e kaluar, dhe lideri i këtij vendi Kim Jong-un tha të mërkurën se tani ishte koha për të qenë më përgatitur se kurrë për luftë, duke përmendur një situatë paqëndrueshme gjeopolitike.